Situata në kakavi dhe kapshtic, Meta reagon me tone të ashpra. President Ilir Meta ka reaguar me tone të ashpra në lidhje me personat që kanë mbetur të bllokuar në pikat kufitare të kakavijës dhe kapshticës. Ato nuk lejohen të futen në Shqipëri pas mbylljes së kufirit. Meta apelojnë qytetarët shqiptar të respektojnë kushtet e emergjencës dhe domosdoshmërisë të imponuara nga pandemia e COVID-19. Në pikat tona kufitare e njëkohësisht kërkojnë nga autoritetet tona përgjegjëse të respektojnë jo vetëm kërkesat e situatës së gjendjes së fatkeqësisë natyrore, por dhe detyrimet kushtetuese dhe ndërkombëtare që shteti ka ndaj qytetarëve të vet në një situatë të tillë. Statusi i Metës. Jam shumë i shqetësuar mbi situatën e qytetarëve shqiptar të cilët vijojnë ende të bllokuar në pikat e kalimit kufitar të kakavijës dhe kapshticës. Kjo situatë duhet të marrë zgjidhje të menjëhershme. U bëj thirrje sërish të gjithë qytetarëve shqiptar të respektojnë kushtet e urgjencës dhe domosdoshmërisë të imponuara nga pandemia e COVID-19. Në pikat tona kufitare e njëkohësisht kërkoj nga autoritetet tona përgjegjëse të respektojnë jo vetëm kërkesat e situatës së gjendjes së fatkeqësisë natyrore, por dhe detyrimet kushtetuese dhe ndërkombëtare që shteti ka ndaj qytetarëve të vet në një situatë të tillë. Edhe një herë kërkoj nga të gjithë më shumë bashkëpunim e mirëkuptim, solidaritet dhe përgjegjësi mes qytetarëve dhe autoriteteve tona në dobi të interesit publik dhe sigurisë së jetës.